me bo 100 role. Kështu që kom hek dorë për me qenë grua e mirë, e kom hek. Jo më bo nane për kushtuar. Dhe në profesion, kështu që nuk mund është të gjitha rolet me i bo mirë, për ndryshe tek ne si kulturë, lypen shumë role, me i nuk është veç ajo, lypet të ne si tradit që jemi, ka, për shemë, une kam rolin edhe të vajzës, që asa japi shumë për kushtim, të një kemë rolin e motrës, që e në shqiptarët kanë dhe të atë. Ajo është... Dhe mos me qenë motër është. O, me qenë motër, pa e thirë vla, një, dy, tre në ditë si je, si për të shko puna, që hangrësot. Ne, femnat shqiptare, kemi shumë role. Mos flasë dikush që i nje këto tradita, të vjetra, ka dhe rolin e nusës e... Ku e dio në qika e tezës nusës e tjera, që i shpesoj që... E role me role. Role me role, kështu që femra jonë shqiptare është ngarkuar me shumë role. Po shpresoj që i që në këto rolet të shkrestës, shpejtë, shpejtë, e mbet një rol profesion, një rol nanë ose gruaje. Mjaftoj, mbile janë të te, por të abile janë shumë, sidomos me që nanë e angazhumë është shumë, shumë, shumë. Pasaj profesionit merë shumë, shu që une për me qenë grua e mirë kom hek dorë. Shu që kom mëndu dhe që më bon nanë dhe në profesion. E që ka thonë Armendi për këtë punë? Armendi u ankua, pa i pelu në rolin e burrit mirë, kështu që kemi bua një farë balansimit. Ani dhe e pas këtë gjetat atë mesin. A i mesi arë që pritët. Gjithmonë që bëhet fjallë për mesin e arë. Sa i përket aktrimit në ceke që ka me pas shfaqit reja, po kështu në për serialit, se na zakonisht kështu jem popull që i dojnë a serialit, ko gja shumë. A dhe të kemi në për serialit? Po, serialit i dojnë krejt edhe në fakt njerëzit ma shumë i njojnë aktor për mes serialeve, kështu por unë kam pas një kohë në serialit, kanë qenë serialit mira, shumë serioze, dhe momentalisht nuk kam ndonjë ftesë ndonjë serial, por kur është diçka e mirë, vërtet që bën diçka të mirë për shoqërinë, mentalitetin tonë, pse jo. Por nuk kam pas ftesë serialeve këto të fundit, tash ditët e fundit. Do të thonë ka dy vite mos para pandemisë kur është kryer seriali i fundit imi. Dhe ka qenë shumë përvojë mirë shumë, por seriali është punë lëshme, thëmë drejten. Është artistin e mytë, por publikun e knaqë, por prapë edhe aty nuk duhet shkyqër, pa tjetër. Mes filmit, serialit dhe teatrit, ku të flenë zemra ma shumë? Po, të trijat e kanë atë, sidomos serialive që e diskutum, po filmi edhe teatri kanë të mirat e veta, për shemull, teatri të bon aktor, mëson artin, e mëson zanatin e art, e të qenurit aktor, aktore, se tash edhe aktore duhet thojmë jo aktor më se mashkullore në mos e përdorim shumës, kështu ajo të mëson zanatin,